Rreth 20 banesa në njësinë administrative Dajç kanë prezencë uji në oborë dhe bodrume, ndërsa 600 hektar tokë të mbjella janë në ujë. Situata paraqitet në zonën e Dajçit, rreth 600 hektar tokë përmytën, niveli ujit ashtu rreth 40 metrit nga krasi me mram. Sot ka prezencë ujit në oborët e shtëpive rreth 20 shtëpie. Janë përmyt pemë dekorative, jangje. Përveç bashkisë nuk ka ardhur asnjë lloj institucioni tjetër më interesu për zonën e Dajçit. Për banorët dëmet e shkaktuara janë të mëdha, veçanërisht në grur dhe bim dekorative. Tona janë në ujë, çdo gjë. Me bime, me tona gjonet, me tazije, me kret, me fjalë vetëm se shtëpinë e kanë nelt, në shtëpi nuk ka jetë tjetër ku gjithkund e ka për shku ujë. Është të shtu gjithë Këja është me fjallet si a bo me hile kja punë. Që shë a bo rruga, nuk ka me shku. Kja vjen në batuet tonë këto. Me fjallet se me bo mi hapë rrugë, nuk kena ujë. Jikë, po këtën mund kesh pak, po e jo këtë ujë. Po me bo me shtu shumë, nuk e den rruga në hinë mërën. Kena bo në kesh, po nuk i morën. Parasën po prëmë të njën kënë tonë ata. Prapë më në fundë që kënë kujnërë më dhe është kanolin, që është me qilën e nuk e qilën. Gjitho vite ma tebe të ashtu shpresin këti vendit. Kë shifit se kësi me keni gjatë që linshme, nuk është tira por. E mësë në thujnë marrë në investu në këtë vendit, se marrë vesh të lo. Ja po thujnë s'ke nevoj mikë, ose në duke ku punë mu. Pun kam, po du drejtësi. Për i zëtit që posa uj, po mësë i zëtit vetë, du të me keni një gjatë vlerësume. Kush ka vlerësu një herë? Në 2010 në bënë e finte se pa vlerësojmë, E që vlerësuni? Si kjenin të nga banesat në uj, kush i muri për asynsh? A dhe sot bile po me bërë i parimet, e pasoj e 2010, vjen polici zunës të thotë dhe thotë këto thotë se jeti bërë nërtimi për leje. Kja është gjo se sharoke, me shproz, një shproz jetnike në këti vendit. Me zërt, ik mua, ik, me thonë, ik, o njëri ik, veshëm se zdojnë me thonë me bërtin të përmedje me thonë, o ik një marë njërë, dhe merë një vesh, shlone këtë vend, se dhe nëve po që dhune na. Bashkia Shkodër bën të ditur se ndodhet në terren me strukturat e saj të emergjencës civile, duke monitoruar situatën. Zona nën Shkodrës po përballet sërish me përmbytje, pasi rreth 3 javë më parë disa fshatra në Bashkinë Shkodër u përfshin nga përmbytjet që shkaktuan dëme të mëdha.